Prince Leka dhe partnerja e tij Blerta Celibashi janë në qendër të vëmendjes së mediave prej shumë kohësh tashmë dhe nuk e fshehin më dashurinë e tyre nga kamerat. Ditët e fundit ai ka zyrtarizuar lidhjen e tij me Blerta Celibashi, duke prezantuar atë si partneren e tij në një event të rëndësishëm. Ai madje për herë të parë publikoi dhe një foto së bashku me Blertën në një story në Instagram, story e cila më pas u ripostua edhe nga Blerta. Ky hap i tij dukshëm tregon një angazhim të ri dhe të qartë në marrëdhënien e tyre, dhe duke se gjërat po bëhen tepër serioze. Ditën e sotme, një burim i afërt me çiftin ka konfirmuar se Blerta është ancan. Para afërsisht një muaji, Blerta dhe Prince Leka janë kapur matë nga paparacë në një dyqan ku lidhni rroba për fëmijë. Edhe pse detajet mbi këtë lajm ende mbeten të pakta, ky zhvillim do të ngjallë shumë interes dhe lumturi për fansat e çiftit. Kujtojmë se Prince Leka ka një vajzë 4 vjeçare nga martesa e parë me Elia Zaharin. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.